keq me rob shpia, se ta thash ashtu. Se këto rrim të thonë, jo ki qenë me Gresën, jo s'ki qenë se Gresa, ja ça rrim të bojnë e kështu gjona, po nuk është çun i keq për zotin. Se ky, para se ma njofte Erikën, unë para se me hym live të sa dola nga burgu thash unë, ça goca është thash. A ke pas gjë me të? Jo, më tha, mu s'e kam qi, ma vonë e kapa unë atë se kisha marrëdhënie me të. Ky nuk rren, a kupton, nuk thotë se kam bo me gjë se ka bo. A ke bo gjë me këtë ti e kaq, kujton njerëz se ke në lidhje në gjë. O varikaris, atë thashë nuk është goc për të fut TikTok, jo, o Po mirë pra, a ke gjë me të apo s'ke? Nuk është kjo goc për të fut TikTok, o o varikars, o debil, po po që thu ti tashi. Gjërë, që thu ti Erika e njëra tjetrën, Unë e shoh o plak, kush është llum, kush është motërqire, bëj 7 herë me motërqire. Unë Erikën nuk e kam qi për gjynaf ore. Me rob shtëpie se kam fut kështu për gjynaf. Pasha Allahun. Kurse Jona, Jona robqire, Jona shkon në kazino, u qinte me rojën e kazinos te te arena. Tall karin ti më thosh. Me rob shtëpie je ti po unë s'pjerr thash, as Jona, as Erika, Po për shembull këtë gocë këtë bjondën, kisha bo si gjynafqar, që s'kisha bo, thu ti o vlla s'ka si unë, sa t'ja kisha pi O longun. plak, di dhe unë të bëj si gjëna, po i qifsha, ok, ti është ajo që thu burg, po i qifsha rob, ngela unë të i bëj femre si robqim, si i dashurum im u rresht për ta qi. O Rob rrot kaj, qifsh, po a jo. di disa meshkuj ke ti me lek se du me qi atë se kapin do të bjondën. Ça Po ka, ka. po ça lidhe ka o plak? Një më rrot kaj, vi jepet mundësia, po Ato të janë kaj, ato, unë jam unë ti e ti o rrotkari. Shqiptarë kanë mundësi rrot kaj, bo kot si, si tip varigari, si tip interesanti. Po jam, unë nuk bëj o kar. Rrot kaj, po një herë të mundësi, o rrot kaj, sot e ke famë, nesër s'e ke. Po kush po? O plak, pasha Allahun më shumë kam qi kur kam qenë pa famë sa me famë. Kushim. Ja qifsha, më vdek vllai. Me ato fotot shkruhet, me ato vetë të preme si geje. Je ka marrë. O plak, gjoj, po është ka. O o vlla, atë ke marrë telefon për ti ti të paktën privat më njeh. Atë ke marrë telefon për Erikën, çun jam unë, di. Ora kam pas në krevat, o kar, krevat, krevat e kam marrë në 7 ditë në shtëpi. Krevat. Mrena. Jo, mirë, sa pas punë që dhun ti, pa jo thotë se s'e kam lënë, se është shofer Po kam mirë, po mirë, me fut, ma gjej femër, a do a do me fol tamam. Ma gjej femër të ndershme që vika shtëpi me i çun. Si të qihet, si mos qihet për mua është rob qime, është kurv, është pjellë S'ka madhe. me s'ka lidhje se do qihet me ty pse janë shtëpia jo, ka. Tjerë, ça do? Mirë. Edhe i shoku im Okej, mron, nuk po të atë flas që gjoktu, shajtë ti, atë gjoktu, çunin. gjoktu. Vlla, atë çunin që shajtë mron pa dashje ti. Ishte me dy, me me gocën e vet, edhe mi sho me mi kushërinën e gocës vet. Super pjellë ishte kushërina e gocës vet. Ishte mi dhomë tu flet, mi krevat, po sa, nuk e Ore, do folim ça është për të fol tash apo kështu të pëlqen ty? O kar. Po marr muhabet plakash që të dhemi çik byth aty do ta kuptosh. Me shku plaka jote, plaka ime me flet me shokun te shpia. Djeg bytha ça edhe thot ai shoku Çdo natë, po disa femra keq e flejnë më kar. Mi Po krevat jam me pjellë kaq. motre o rrot ka ja robqire kurva jam varikariste. Tashi të shkoj femra me mashkull i shpi dalin nesër thot jam s'jam qi unë. Po ça do shpiti me këtë qifsha rob në pjellë. Si që e ka kjo? Shko ka motra ime të flika me tjetrin shpi, po nuk kam bërë gjë, po ik mo qifsha rob në pjellë. Të që ka kjo lloj muhabeti, shkova unë po s'jam qi. Për mu, po shkove te shtëpia, me çun je kurv, je robqime, je degjenerume, je baxhell. Re. Tashi, me dalu, me dalu, Mere çika të bjons du ma majtë shoqë dhe që ka gocë mirë. E ke po? I si e mil live që po të respektoj. Si si bësh, si si bësh gjasi, që me sedër. Ore, vari kësë, dola nga live, të lash me 50 vetë, vari garist. Po ika na çave ka, ik bythqir. Ik dil, mbyllë Po, sa live. bësh, ta bona mërë me 400 veta. Ik se më çave kari. Kur? Po si gjë kjo më po kjo avari karse po. Ky ke vari karise do shoku. Nuk i shi kërë vdek familja për këtë përqet. Për këtë përqet dhe çuna nuk i shin. Nuk i shi me rob shpije Gresa. Gresa i takon pi kafe me to, si po muhabet kari pjeli. Vetëm muhabet Bro. toku. Jo po farë, jo po kosagu. Nuk shi këta, jo. Po, vlla. Është ky Gresa me rob shpije, Anxhon. E. Për kokë familje të ka taku kush e di bica goca, një nga ato gocat, nuk po thon 3 4 5, po një dy ja kam qiun. Si ka taku Gresa, Gresa si ka qi dot. Rri me to, po nuk i qin o vlla. Nuk i po muhabet qirje. E, ma si shoqe. Ore për Ka një. Ore po Nuk ka thon, një, ma. Erika për shembull e ka taku nuk e ka qi. Është një gocë tjetër që e ka taku para i se kam unë pa e du për ta marrë për seriozisht, nuk e nuk ka pas gjë me to thjesht e ka taku thjesht shumë, kupton kanë pi kafe, ka qenë me me Giovannin, ka qenë në kjo goca që kam unë. A unë takoj shumë femra, unë i takoj unë i qi o zemër vllajt, unë s'faj sekondin, unë i bëj muhabet kaj, pidh direkt. Një shtri kari. Ma, E put hajde, në e. si faqja, ku do po më la faqe, pap, ja futa në buzë, nga buza, dorën pjell, pastaj karin. Bravo, bravo, ja shumë, ja shumë është mirë. Po jo, rri ma bet, si shok aty kot, ma bet, ty kë gjuku. Po kote për vari ka që që vllai motra. No, jo, po ashtu s'det. Po këtë kisha që jo. Bonsoir. Dale. Po, Po ja që po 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 ja si lapis. Luis, hello. Po i çik si cheers. Come on. Come on. do you speak French? Yes, I speak French. Je t'aime beaucoup. À, à t'ajoute vraiment, c'est va toi mais va avec moi, c'est pas problème. C'est- C'est bon, c'est bon personne. Viens, viens avec moi, c'est pas problème. Ça, c'est it's not French, ça. hein. E vazhdi si duke parti parti, okay? Viens, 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 no problème. Comment Je ça t'aime. Allo, c'est possible toi parti, moi reste avec mon ami? Ah oui, Oui. pas de souci, pas de souci. Merci. Passez une bonne soirée. Merci, je t'aime, je t'aime. Wallah, je t'aime beaucoup. E ku je aty ti në hoteli je? E, hotel. Ja rob do aty si ka ta ndise, por të ngelin në hotele. Po çfarë bëj? Kam 8 muaj, 9 muaj, shif sharot do iki, do iki. A do vajmë loj me dënim? Greqi. Po do, po shtëpi po. Po dënimi do po. Qa, qa dënimi do ti e la? Hajde na bëjmë, po dhe ti do bësh dënimin. Se Ku je s'e ka hape çik dhomën, hape dhomën? Allah, unë jam në hotel. Jam me këto goca, flet ti. Kaj, unë kam 3 vjet njesë mjekë këtu se më kthy vullojnë, ja kthej më kësaj, unë. Sa është kjo, rrim live kjo, ja kthej kësaj. Kjo është e bukur. Sa pin more, të pive dhe këtë. Po çfarë po, ama për unë. Sa pin Mos, mos, mos. Mos Se po po më shoh dikush në anën pas. Se po na shajnë ta kopila të rëpsimat. E ke TikTokun e bën lekti. Që ka bi meme. Po ka dorë burr ka rrim pjell. Po s'bja kthej këtyre se ka ka 3 vjet që po më mjekin, po ja kthej kësaj në fullor. Se s'më ka qiti lule. Sa bukur thot, ka ma fullori. Ku s'te fullori të shajt me ty me robe me motra unë? Dhalle urdhër. Ta kisha diqin në ruje. Dhalle urdhër. lë. Sa shumë tu më isha. O fare, ka fullori. Ja. Ja, shi pas e karit. Dhalle urdhër. A keni fasulet shi unë? Jo, s'ka. Qa dreshi kje ti? S'ka më valla, po ju më vëzëri. Ma në urdhë mua jo, po ai si, ai si filloi pastaj, filloi me fëmijë, marri me fëmijë. Ku më ha kaj mu për atë varikariste. Ti ktheja followerin asaj unë. E me thonë fajt kam ba follow. Po je ka burr varikaj, qa ke o shpyr? Qa ke? O lali im, qa ke? Qa ke të hëngë shagojën? Greca. Varikaristi. Are, kar. Hare debil se ik ik 2 minuta se po vjeri çik zyshat, kam vlla, sa ta fus ja 10 minuta. E fut e fut ta fus karin gojë pastaj. Ti qa varikaristi, qa ke erë, kar? Jo, se fus fut e vetëm. Po pra vetëm, po jo me ty. Oh, hello. Hi. You guys want to do the battle? Hello, but where the yes, ble. How old are you? O, do ju. 34. Për ti for, a se me ka sa kuptoj me mu. Oh, Sa ja fu 34. fire, sa si ja fu si? O lord do ju. Si do? Si kesh, ja? Oh, lard do you, thot. Oh, lard do you. Hey baby, I don't like. Hey, shit. Oh, kar, jo, how old are you, ore? How old are you? How old are you? How Bravo. old, old, old. How No, old, old. old No, old. Jo, holler. Ho, ho. old The. Ho. old Yeah, how old are you? How old are you? How old are you? E, pule O në qa, vërë. gjoj sekond, gjoj sekond. How, how old are you? How, How old are you? How, prit, një sekond, thuje me ngadalë. How how old, old old are Old are you. you? you? Old are you? Jo, old, old me, old me, old me moj. Ej, mos- How old are Po you? këtë mos Old. ka i mbyllën, bëj llap mbyllën, mos Jo, Meksikon old, ja. old. Oh, me kam do me me këtë meme nesër. Ej. Po tani, nuk e shikoj dot me aq si rop. Jo, O, plak, ti gatrosh kur e thua. Old, Jo, old, old, po thuj old, old. old, O, thuj, thuj, o, veç o, o, oh, o, Old, old, d, old, old, eh, how old old, are you? how old are you? Yeah, how old? bravo, How old are you? That's it, yeah. bravo. How old? A rrit emra pa. How old are you? Jo, old, old me. Ej, mund ta fush, mund ta fush edhe pa shty kokën kështu. Old are you, se thua edhe pa. Old are you? Jo, hold, hold me mojt, bro. Old, o, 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 d, o, o, old. Okej. Old are you? Kemi, ishin 3 milionë.